E shihni këta musliman, kjo me demek dashuria jonë ka me kanë për gjithmonë. Nëse muslimani vepron kështu, atëre është rrezik, Allah na ruajt për fenë e tina. Për shkak se jo me një dry i cili lidhet me një sajl dikon e ruan dashurinë e njerëzve. Lidhnu me Allahun subhanahu wa taala. Edhe zemrën tonë me Allahun, edhe moja më mirë që po të tham sot, asnjë martesë nuk mundet me qëndru e shnosh, në qoftë se njerëzit nuk lidhen me Allahun azza wa jall. Nuk ka objekt, nëse mundesh me thonë kështu, që tundet ma shpesh se sa martesa prej shejtanit. E kjo nuk i qëndron veç se kur njerëzit lidhen me Allahun subhanahu wa taala. E ruajnë moralin e tyne, e ruajnë secilin nderin e tyne, e ruajnë njëri tjetrin, nuk e harrojnë mirësinë që ka thënë Allahu azza wa jall ndaj njëri tjetrit. Kështu shpresohet mbi jeton martesa, por ndryshe të lidh dryna në por ura, mos shpresoni që keni me rujt në herë martesën e ju. Kështu veç është rrezik, Allah na ruajt me dal prej dinit tan, të besu besimet kota, ama jo që të kryjm punë kjo diçka. Nuk po tham që del prej dinit, e di që shumica e tyne janë ignoranta që e bajnë, nuk e di, s'kan një ide për këto gjana, por ata s'po tham që kanë dalë prej dinit, por shkak se ata duhet më u këshillu një herë, më ju thanë aty në mos veprani kështu, e kur ngulin kam, ata është rrezik për dinin e tyne. Allahu azza wa jalla na ruajt e na ndihmoj gjithmonë.